E respekteshin plakën. Pa ka jeta ma zëshë se fëmi që shën arrit atëherë me skamjet. Se hirit ka thonë janë hak, jo bë dikush për inati, në se hira në diçka. Ju shkatërrën tha në reveti, i kom kry 4 vjetë shkollë, luftën e dytë botnore. I lindi një në Kjevë. Në 24 maj 1933. Qysh u kon jeta juve, të njëherë fëmi kur je konte? Qysh i keni pas kushtet, me çka jeni marrë? Unë e maj men shpinë teme, shpinë e babës, a kom veti 4 vlazën, 2 herë në kohë ka 50 antarë. Ku e na pjestu në 5 vlazën, na tregun. U dajtën vlaznit, u mërzit baba shumë. A ka jeta ma zëshë se fëmi që shën arrit atëherë me skamjet, me skamjet. A ke pas mundësi me shku shkolla, ka pas shkolla? Shkollë dhe kom kry para luftës dytë botnore. A e mon me luftën e dytë botnore? Shumë mirë. E kom kry 4 vjetë shkollë, luftën e dytë botnore, kur ka ra Gjermania, që e murë këtë Jugosllavinë e Shqipërinë e shkun të këtëri. Unë e kom kry shkollën, a ka atëherë mësuesi, a ka i Shqipënisë. Librit na vishin, Nexhmija e Pagarusha, baba e ka pas hoxhë. Na biki libra pe Shqipërisë, na bishin libra këtu. Me çka u marrë familja jote? Me bujqësi a? Me bujqësi, me bujqësi. A keni pas kushtet e mira a pak ma liksht? Këtë një herë, kur e Ja, që sho sot, ma liksht i kena pas, atëherë së kur sot. Kush u konë domaçen, bac? Ha? Kush u konë domaçen shpit ju? Baba jam, Brahim Sahiti, 50 antarë. Kur na dajtë neve me vlaznit vetë a konë, veti 4 vla, u dajtë në vlaznit 50 antarë në konë. A petë e rrinë e shpinë tonë me 50 antarë. A ka pas harmoni me zveti, a kini qu mirë, edhe pse një konë 50 antarë? Shumë mirë kanë qu. A konë atëherë në konë matë nderon të rritë, respektëshin plakën. Respektëshin plakën. Me gjithë që s'kanë pas shkollë. Pas kur po thu që kur ju ka do baba u mërzit fort, pse u mërzit ai? U mërzit se një vlla e ngët që ka pa, ka disi për mahi, Selmon e ka pas emën. I thete ati babës, pse pa mërzitesh? E bre birë, tha, nuk për i mërziti, tha që s'mi lon kapital të madh. Po i mërziti që të në herë kanë thonën. Si hoxhallarët e të neshëm, ju bon dikush diçka i një 5 vlazën, ju bon se hirit ka thonë janë hak, ju bon dikush për inati, në se hira në diçka, ju shkatërrën tha në reveti, jeni 5 vlazën, dashin me punu, po ma je bjeshkës më në me me gjallë. Unë në gëshë atë fjalë plakit. Fjalët e plaqve janë histori, e rrok historia. Atëhershit, po sot kanë bo shkollë shyqyr Zotit. Të në herë këtu a konën në komunë tonë, këtu a konë komunë honë në dënë në Kjevë, me shkru një libër, një ushtarit, a du të me shku në komunë, me ta shkru Serbi, Serbia ka kryetar. Me ta shkru Serbi, ti mi kallzu, shka pi du me shkru djalit. Ai me ta shkru, shka do i ka me shkru me qua atë letër ushtarit këtë Serbisë. A keni pas musafir ma shumë? Po, musafir ka pas ma shumë. A kon pritja e musafirëve ma e madhe. Po sot e kanë bo gjendjen ma të mirë, i kanë gjendjen ka të nërë. Të shkepe në për botë. Për çka të merr malli mas shumë të pikë të në heshit? Që thu tek shumë pas që ta derdha që të zakon edhe sa. O, për vend vendi, ma mirë që vendi jëtë nuk ka. Kërko ka, unë 40 vjetë kom punu në Ljubljanë. 40 vjetë. Që shumë respektoj ke baba, e ngajsha fjalët e tina. Nuk për mërzi dërbirë dhe që s'pju lo kapital të madh, a dogonja, a diçka. Po për mërzi që i bo dikush diçka, e jeni pes vllazën, dahe, hupni, se me dasht me jetu, ma një bjeshkë s'muni me met gjallë. Qysh të erdh puna me shku në Lublanë ty? Ha? Që je shku jashtë në Lublanë? Më shku me punu se ngojsha fjalët e babës. Sa vjet i ke pas kur je shku? Lublanë. Lublanë për qashtu, me që e kom kry ushtrinë. Kur shkove atje, s'ke ditë gjuhë, s'ke ditë kurgjë, qysh, qysh je gjinë, qa ke punu? Më mësësh, e kom kry shkollën murator. S'u ktheva e gurbetit u çel shkolla murator këtu. Erdha pej Sllovenisë edhe e kreva shkollën për murator. 40 vjet e ma shumë. A ke mujt me, me ju nimu të shpis, me ju çu pare, me... Ju kom çu shpis pare, ju kom nimu familjes, shumë ju kom nimu. Ju kom ble pasuni. Djemve të vllaznve, unë e respektojsha babën, tonë e respektojsha tonë, krejt katuni, sa ka plak i meçëm shumë. E... Në ushtri, cilin ven je konë? Ha? Në ushtri, cilin ven je konë? Në ushtri? Jem konë në, në kufit me Hungarisë. A ke pas shok shqiptar atje? Ka pas shok shqiptare. Ka pas. Ka pas shok shqiptare. Jenë konë Damanekit, jenë konë... Ka mosit, ka pas shqiptare. Qysh e ke kalu në ushtri atje, a ju kanë munu, ju rreh, ana i sa, se do po thonë që na Ja, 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 ja. Koha Serbisë ka ba atë. Dhe koha partizanët që ja henin, Tita që i murë krejt Jugosllavinë, Partia Komuniste që e formun, e formun gabimit, Drenica nuk e pranoi Partinë Komuniste. A konë lufta Shaban Polluzhës nëse ki, ki, ki lezu për ta. Në lufti me bon Kralevin, e Kralevin Serbia nuk ka konë kurrë. Bile atëhera thirë Serbia, që sot nuk e dinë edhe hesia, tolë qysh a thirë Serbia përpara. Serbia përpara a thirë. Uzha Serbia. Uzha Serbia. Serbia ngosht. Ma mirë u konë këtë në hera sot? Ja sot ma mirë a konë. Sot është ma mirë. Pse? Se e kanë marrë botën, pa punojnë, pa fitojnë, pa përparojnë. Qështu. A po respektohet fjala e vjetrit si këtë në herë sot? Ha? Fjala e ma të vjetrit, fjala e pleqve, a po respektohet ma shumë tash a këtë në herë? Jo, të në herë kanë respektu ma shumë. Të në herë shaka, tho pleqt, se pleqt, fjalët e pleqve janë histori. Historia i rrokë. Pse tash nuk po respektojnë fjalën e ma të vjetrit? Qa po ta merr menja? Kanë bo shkollë. Të në herë kanë thonë, kur ka folë plaki, atëherë jenë konë odat, dhe sot jenë odat, akoma një gjak, në qysh që atje në qatë ballë për shemë, aty a dalë një plak. Ka folë ai plak, krejt i kanë respektu. Po atëherë pa shkollë jenë konë. Po kur zhvillu shkolla, u bon odat me shumë gjak. Qysh u bon me shumë gjak, e krytën shkollën, e krytën fakultetin, e krytën u bon universitar, e kur folë ka e me shkollë, e ngojshin krejt pleqt, Që që del ka gjaki. Jo, jo, ko, po, kur folë një doktor i shkencës, a, në shkollë, e ngojshin krejt pleqt. E sot shyqyr Zotit kanë bo shkollë, po, do të me pas. Shkolla pa men nuk o kurgjo, do të me pas men. Bac, që po ta merr menja për rinin që po shkojnë jashtë, apo të dhimën? Qysh të dhimen me lëshu venin e vet? Qysh i ka tha Skënderbevit nëna vet? Skënderbevi që i ka knu. O bir, thotë, nëse harro vendin tënd.